shumë ishte folur për të, por pak e Emri i ti lidhët me shumë gjarje në veri të Mitrovicës, mirë po figura e Milan Radojqi që bëjë një orë kur ajë në cilsine nën kryetarit të listës serbe, u pa në zyrën e kryeministrit të Kosovës. I një dryshe dhe si u dheci në, në tokës serbe në veri, Milan Radojqi që përfole dhe kundodhi vrasja e politikanit serbë në Kosovë, Oliver Ivanoveq. Disa serbe quajnë atë edhe si zotë të veriut pasi që në të tri komunat me shumit serbe në veri nuk mund të mjerë të asë dhe një vendim pa e mbështetur personi lidhur Milan Radoj Raportimet për djegjen e shumë veturave në veri për ushirë këtu edhe veturën e tashmë të ndjerit Oliver Ivanoveq dyshojt se bënd të vetëm një grupë. Ishtë a i Milani të cili me këto akte synon të të frikson të gjithdo kënd që nuk i përshtate ja ti. Rado i qiqi shte edhe në një sundaj ish koordinatorit ser për dialog. Ndërka që pushtetin e Rado i e konfirmoj edhe Kryeministri Ramush Haradinaj, i cili u takua me të para disa muajsh. Oshtë i zotë i shpish, qasha jone, vendosë buku shumë për qatonë, këtë e dinë, madhë, vëgjët, ja e ata që e përmendin e amë një kërë fërmire, fërke që e dinë, e të hujë e tonë. Kryeministri i Kosovës e konfirmoj në të shtatë se takohot me Milan Radojqic, Si pasi kjo nuk para qetas një problem, krasa saj që shumë e kritikuan. Unë jëmë shqiptarë, me në veshme, di me folë, me radeqin shumë mirë, me qëtaj. Asi që problem që ka? kam. Këtë jo nëse ka, pa e, nuk kom problem me folë ata qenëve dë vetja, E njëri nga persona që e kritikoj Haradinaj ishte edhe presidenti Kosovës Hashim Thaci. A i potencoj se si president mund të takot me të gjithë përfacuesit e partive politike, por, si pas ti, ju me ata që kam probleme me ligjen. Unë tako me përfacuesit e të gjitha partive politike, shqiptar dhe jo shqiptar. Tako më për të diskutuar për hapat të më të tjeshëm të vendit në procesin Euroatlantik por edhe për të komunikuar dhe për t'i shërbyrë të gjithve. Natyrisht se gjdo përfasi politike që kërkon të akem e prezidencë, verifikohet për bërja e delegacioneve që ata që kam probleme me ligjin, nuk mund të jenë prezent në takimet që mbanë prezidenti vendit, pavarësish nga etnia që e ka kishte të thënë thaci. E gjatë së premtës, Milan Radojqic ishte njërë nga persona që u kërkua nga policia e Kosovës pikërisht për rasin e vrasis Oliver Ivanoviqë.